Do mirë presim një tjetër konkurent. Ai është një balerin 15 vjeçar, i cili talentin do ta derë duke vazhduar pa dëtrua nga baleti Arthyesi me muzikë të Tchaikovskit. Në fakt në repertorin e balerinëve kemi shpesh të njëjtat pjesë. E shohim që ambeta kemi njëjtat pjesë, po janë sigurisht që janë do thoja pjesë të detyrueshme në formimin e një balerini, apo jo? Këtë repertor do të zgjidh. Arthyesi dhe Bukuroshe e Fjetur bëjnë pjesë në repertorin klasik akademik. Janë ato që balerinët janë të parat që mësojnë. Pastaj për të arritur në repertorin romantik, Gizelle, Disheni Mjellmave dhe gjitha. Sigurisht, edhe kjo është dhe bukuria e virtuosve, për arsye se ne shkojmë në programin, shkojmë në programin mosimor dhe programi që në rrit dhe në bën artist të vërtet, duke mësuar teknikën. Apo jo? Pra, ftoj në skenë Elio Shameti. Ai është 14 vjeç, vjen nga Tirana dhe studion në shkollën koreografike të baletit. Tani është në klasën e 9, por kontaktet e para me këtë art i ka patur që para 6 vjetësh. Është shumë tip atletik, por mes dy pasioneve të tij, baletit dhe sportit, zgjodhi të parin. Elio Shameti. Në fakt, Arthyesi u vu në skenë për herë të parë në teatrin e San Petersburgut në vitin 1892. Problemi është që nuk pati asnjëherë sukses. Fillimisht u dha disa herë, ambeta më korrigjon nëse nuk e kam të vërtetë këtë informacion. Deri në momentin kur është vënë nga balonshin në vitet 50-60 dhe sonte Elio për ty bëri pasa 3, pa dëtruan e Arthyesit. Si që thashtë edhe erën tjetër, më vjen mirë që vazhdojnë të mbajnë traditën e shkollës, nuk do të përsëritem,
Edhe do I thosha vetëm dy gocave që në pozicion e fundit mos të varen të Elio. Jo gjithë peshën të Elio, sa I sa mbaroi piruetat e veta në atë momente. Edhe fundi pjesës edhe ju varën të dyja ke krahët. Në fakt konkuron Elio. Po pra, prandaj duhet ta kishin ndihmuar pak. Po, e ndihmojnë me buzëqeshje, me buzëqeshje, po. Po sikur të ishte pak më I qetë, do ishte pak më mirë për mua në momentin, sidomos kur kërcen. Ky nuk është një rol që duhet t'jesh në rol për t'interpretuar, është thjesht një padëtrua, edhe ta kishte gjetur pak atë qetësinë mbase. Ja jap si këshill për herën tjetër, për herët e tjera. Shumë mirë. Gens Tchaikovsky gjithmonë apo jo? Muzikë e shkëlqyer, e ndjer. Elegante, e bukur, s'ka fjalë për shkruar muzikën e Tchaikovskit, po edhe Elio mu duke elegant, është një ansambl, nuk mund të ndahet Elio nga dy vajzat, janë të tre të bukur, elegant, të disiplinuar, është një disiplin që nuk shifet në plan parë, po të shkosh më thellë, ka shumë disiplin në artin që bëjnë, shumë e vështirë, shumë respekt për të tre, edhe për Elio. Faleminderit, Mirjam. Ti ndanë të njëjtin opinion me Gencin, besoj. Ndanë të njëjtin opinion, apo jo? Bashkëngjitëm Gencit, njëta gjë, shumë elegant. Bashkëngjitëm Gencit, shumë elegant të tre. Po, Elio, si të duk? Shumë elegant. Dhe mendoj që, Elio, ti je 14 vjeçar, po? 14 vjeçar, dhe mendoj që Elio ka një të ardhme, dhe mendoj që Elio do zgjatë, do bëhet një qunë, të cilin do të shikojmë në skenë dhe zdo të anjojmë, se është mosha që ndryshojnë shumë shpet, apo jo? Njapën, po. Faleminderit, ne bashdojmë konkursin. Nga seksioni I baletit, në seksionin e instrument.